Inteligjenca artificiale ka zbuluar se njeriu është modifikuar nga Anunnakët. Mund të jetë e vërtet? Një lajm i rëndësishëm që padyshim do të gëzojë shumë konspiracionistë në mbar botën, madje edhe një pjesë të madhe të njerëzve që besojnë në misticizëm. Një grup studiuesish i Universitetit të Chicagos kanë aplikuar inteligjencën artificiale për të zbërthyer shkrimet kujiniforme të Babilonisë së lashtë, dhe rezultatet i kanë lënë pa fjalë. Gjatë viteve, këto pllaka janë deshifruar, por studiuesit kërkuan që këto shkrime të interpretohen nga inteligjenca artificiale, në mënyrë që domethënia të kuptohet më mirë. Dëgjoni pra se çfarë ka dalë nga inteligjenca artificiale, e cila ka zbërthyer thelbin e shkrimeve që gjenden në të gjitha këto pllaka të shpërndara në mbar botën. Sipas saj, zotat e ashtu quajtur Anunnaki kanë ardhur nga një tjetër planet. Ata e njihnin në mënyrë të përkryer sistemin ton diellor, që më vonë e mësoi edhe njerëzimi. Anunnakët kanë kryer disa eksperimente dhe jo një për të modifikuar njeriun. Madje shkruhet se disa eksperimente kanë shkuar edhe keq, me gabime në kromozome dhe në gjene. Bile shkruhet edhe për njeriun me ngjyrë, pra të kontinentit afrikan. E kështu modifikuan vazhdimisht derisa ndërtuan njeriun gjenetikisht ashtu siç e njohim sot. Madje aty flitet edhe për diferencën mes species, sepse disa i modifikuan për punë, të tjerë që të mos riprodhonin dhe të tjerë akoma me detyra si për shembull si shërbëtor të Anunnakëve. Madje në atë kohë Anunnakët i mësuan njerëzimit bujqësinë, mjekësinë, matematikën, gjeometrinë e tjerë, dituri të cilat i përdorim ende sot. Ç'është e vërteta, sot është vënë re se disa njerëz kanë një limit në çdo fushë dhe është e çuditshme se si lidhet fort me këtë teori. Tani kanë shpërthyer shumë teoricientë, duke pretenduar se nëse kjo teori është e vërtet, atëherë mundit që njeriu ta kenë mbjellë edhe nëpër planete të tjera, të shpërndarë nëpër galaktik, ose duke rritur nëpër stalla në planetin e tyre, pra të Anunnakëve, pra pak a shumë siç bën njeriu me kafshët këtu, në këtë planet. Bile disa të tjerë pretendojnë se në këtë planet Anunnakët kanë shërbëtorët e tyre, normal, të ngjashëm si njerëzit, të cilët dominojnë dhe udhëzojnë njerëzimin me një kontroll total dhe të pathyeshëm, ndaj dhe dikush i lidh këta me lobet e errta që u falen demonëve, që me pak fjalë janë zotat e tyre, ose Anunnakët. Ju, çfarë mendimi keni për këtë teori? Pres dhe ndajeni.